Karavago Bajgjirafa i vetmi vend ku mund është me blek her Tesla. Mrapa neve kena një Tesla model Y3 që është dual motor long range. Do me thane ka kapacitetin e bateris 2 fish matë malë se sa veq i thjeshti, ku më nëshmi bu 450 km me një mbushje të vetme. Tesla që pëshini mrapa me është model Y3, do me thane long range dhe dual motor. Kapacitetin e bateris e ka 75 kWh. Mbushjet shpejt i merë diko 21 minuta për më mbush komplet dhe range-i që më rrinë me këtë kapacitet bateris është 450 km. Në kushtet shtëpis i merë 5-6 orë diko për mbushje. Interesimi për veturat elektrike është gjithmonë rritje, sidomos edhe nga ana e bizneseve, shkaku se brenda qytetit janë shumë ma ekonomike edhe ju konvenon te për ma shumë bizneseve që mi marë këto loje të veturat. Te Karavago Bajgjirafa nuk blen kerë që nuk është i kontrolun prej mekanikut që është ekspert. Do me thonë, bëhet kontrola kara audit fillimisht që kontrolohet 270 pika vetura, kjo vlenë si për kerët elektrike, si për ato që jenë me naftë ose me benzin. Kjo kontrol kryet për 2-3 ditë pune, ku klienti e me raportin e detajun për gjendin e veturës, edhe në basë që ati raporti vendosa dënë me blen veturën apo jo. Prej momentit që bëhet pagesa e veturës, na e premtojna 20 ditë pune që e bim kerrin derin Kosovë dhe e regjistrojmë derin tabela RKS dhe dërzojmë e qelë ca ndorë tek klienti. Krejt blerjet në Karavago Bajgjirafa bojnë ose me transfer bankar ose me cash që shithojnë ana ose në përmjes financimit përmes bankës për kredit që Karavago ka marveshje me tërë. Për ndryshe, ja vlenë mund të cekë që në Karavago Bajgjirafa se cilë aveturë ka 6 mujë garancion falja si me kam për e fabrike.